Lejimi i mbajtjes së shamis për femrat e besimit musliman në shkollat fillore dhe të mesme është rikthyer si një temë diskutimesh, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri. Në Kosovë, debatet kanë nisur që para 6 viteve, kur fillimisht ishte vërejtur një numër i nxënësve që kishin vendosur shamin, teksa ishin ende duke vijuar shkollimin e ulët apo të mesëm, dhe më pas ishte Ministria e Arsimit që kishte lëshuar një udhëzim administrativ që ndalon mbartjen e shamis në shkolla fillore dhe të mesme. Por edhe në Shqipëri, ky vit i ri shkollor do të nisë me disa rregulla të reja, ku mbajtja e shamis nuk do të lejohet. Të shumta janë ato prindër musliman, të cilët janë të irrituar pasi për to mbajtja e shamis nuk është aq shqetësuese për personat që i përkasin një tjetër kulti fetar, por edhe qytetarë të thjeshtë në qytetin e Elbasanit shprehin prej Ignatia News se mbajtja e shamis nuk përbën problem në vjushmërinë e orarëve të mësimit. Kundazia sa më mirë. Ato volum. Po ju zonj. Po. A mendoni që është problem? Jo. Ja, ja. Sa problem? Ajo ka të vetë ta majtën. Ska i shoni mirë gjithë. Si ato të mëllu, pa më... Jo ato që mëllu kërë me sy, vetëm sy. Ato shke gjithë pra nërë. Po ato tjera të po, me shamim e A mendoni që të më thënë, duhet të pranuar? Duhet të pranuar. Nuk është se ka ndonjë problem. Ska problem tu. Ka ato që janë këshu, ke pa, ti këshu, vetëm sy, ato nuk duhet pranuar. Disa ditë më parë në shtetin fqinj u nisë edhe një peticion që kërkon ndalimin e mbajtjes së shamis në shkolla, peticion i cili gjeti mbështetjen e shumë njerëzve. Debatet për mbajtjen apo jo të shamis në shkolla apo në universitete vijohen prej disa vitesh në shumë vende të botës, por duket se deri më tani në Shqipëri kjo temë mbetet ende në kuadrin e diskutimeve.